sa e shumtut që ke bërë moj. Okej, okay, unë base për si të tu që ti duhet jetë shumë e bukur, jam bërë shumtut, por kam përshtypjen do rikthehem. Ti nuk e di se çfarë do bësh me bukurinë tënde të brendshme. Çfarë kulture do marr fëmia kur nëna i bën reklam bythës? Ky është një koment që unë e lexoj shpesh në fakt. Unë jam shumë krenare për edukatën që po jap vajzës time dhe një nga pikat kryesore është e para që të mos gjykoj dhe e dyta që të mos ndikohet nga këto komente. Qen ke fry si thes me moj. Si thes ndoshta jam bërë, po brenda thesit kam një gjë shumë të bukur që po vjen nje dhe uroj që edhe truri juaj të jetë i mbushur me gjëra të bukura dhe jo si ky thesi. Këto janë vetëm disa nga qindra e mira mesazhe bullizuese që vajzat e njohura marrin çdo ditë. Patjetër, jeta e tyre është publike dhe ekspozuar në rrjetet sociale. Por a ka një limit? A bijem të gjithë dakord se nuk lëndohet një grua shtatzën dhe aq më tepër nuk goditet një nën tek fëmia. Këto rregulla duhet të vlejnë gjithmonë. Por aq më tepër në një moment aq delikat nga ana shëndetësore dhe psikologjike sa shtatzënia. Cilat janë mendimet e para që të erdhën në mend momentin që morë vesh që ishe shtatzën? Pasiguria. Pasiguria më ka plori, duke qenë se nuk e dija se si do mund të isha unë si një mami. Ishte një miks emocionesh, frikë. Imagjinoni çfarë luftë është një nën që është shtatzën. Fragmenti më i rëndësishëm emocional është që ajo do bëhet nën. Ky është një fragment sa entuziast, aq dhe ankthëndjellës. Dhe kur ky moment vjen, është një moment kaq i bekuar emocionalisht sa midis këtij gëzimi dhe entuziazmi është dhe frika nëse do jem unë ajo nëna që meriton ky fëmijë im. Janë këto frikrat atë dalë, do jem një mami e mirë, a do mundem t'i jap çdo gjë që i duhet vajzës apo fëmijës? Askush nuk do ta bëj nënën dhe prindin më mirë se ç'e bën ti. Si ishte reagimi i njerëzve në rrjetet sociale? Një pjesë e mirë ishin, "Ua, pse bën fëmijë kjo, ngeli dhe kjo me bash." Si përjeton ti komentet negative? Mund të them që unë jam mësuar me komentet negative, që në daljet e mia të para në ekran ka qenë sa komentet e mira, më të shumta kanë qenë ato negative, kurse më ishin bër situazhin normale, sa më përpara para shqetësosha kur nuk kisha më komente negative, thosha çfarë po ndodh, pse nuk po shajn më. Unë do them që jam mësuar, kjo gjë nuk është shumë normale. Pra është anormale që ti të mësohesh, të shahesh, të bullizohesh dhe deri diku ta pranosh këtë gjë si një gjë normale. Jo, nuk është normale. Dhe ky është një mesazh që unë mendoj që ne duhet t'ja japim audiencës dhe publikut, të cilët nga ana tjetër, duke na dëgjuar ne që themi që jam mësuar, vazhdojnë dhe kanë nxjerr këtë teorinë që po ti je personazh publik, ti duhet të pranosh çdo gjë, ti duhet të pranosh kritikat. Ndërkohë kritika është moj idiote, moj kurb, moj legene, moj kjo nuk është kritik. Sigurisht që nëna dhe reja e kanë atë akumulimin e këtyre helmeve dhe lëndimeve sociale e kanë aty. Shpeshher ambienton me ta. Ambientimin nuk do të thotë që prek më pak ose lëndon më pak. Nuk ka filtra fare. Është shumë toksik për të shprehur këto mendime dhe komente dhe këto opinione për njerëzit. Ore, pse jeni bërë kështu ju? Shpërfituroni komplet. Edhe ne kemi ngel, po si jemi bërë kështu? O zot gjyna. Dukesh si travestit. Aman mos e bëj djalin mashtrues e shpirtlik si veten. Sa falso je, o e shpifme. Po pse gjithë kjo dhunë dhe një grua e shtatzën apo një nënë të re? Ne mund të sjellim vrerë, mund të lëndojmë njerëzit në rrjetet sociale, pa u skuqur dhe pa anoncuar shumë vetvetja se nuk marrim asnjë lloj ndëshkimi nga mbrapa. Sado unë të mund të gjykoj peshën, shtatzanin, shpërfytyrimin që shpeshherë është kaq natyral, dhe në vetvete kaq i bukur, ne do duhet të shikojmë çka ka që nuk shkon pikërisht në këtë shtatzani që të mund të kompensojmë boshllëqet dhe problemet dhe komplekset nga më të ndryshme që ka gjithë secili prej nesh. Hasesh me një lloj mlefi, me një lloj nati, me njerëz kaq të zymt që ti nuk e kupton se çfarë po bën gabim. Të shkosh dhe ti thuash dorën apo ulonës që je bërë shumë e shëmtuar sot, pse duhet ta thuash? Sepse brenda vetes tënde ndjehesh e shëmtuar. Kur nuk pëlqen një njerëz ose kur nuk e ke shef, pse duhet të ndalosh në profilin e atij njeriu? Ti kush je njëherë? Dhe çfarë di ti për jetën time që mund ngresh aludime dhe thënie të tilla dhe ti shkruaj në faqen tënde dhe me adresa të vërteta, nuk janë vetëm këto që fshihen mbas adresave fake, por janë dhe adresat reale që kanë atë mlefin dhe ta shkarkojnë ty të gjithin. Por e keni vënë re që nëse jemi përballë sy më sy, edhe nëse shikojmë tjetrin kaq afër, siç jemi unë dhe ti, e kemi shumë të vështirë që t'i japim tjetrin një kritikë dhe një vërejtje. As nuk na pëlqen ta marrim, as nuk kemi shumë guxim ta bëjmë. Kur ti nuk je mirë me gjendjen tënde emocionale dhe shef një person që het diçka të lumtur, në
Besoj atë mlefin shkon dhe shkarkon atje thoj, pse un jam kështu dhe kjo? Jo. Nuk kam njohur deri më sot njerëz që janë të lumtur, janë të realizuar dhe të ndjejnë këtë dëshirën për të shar kot më kot. Gjithaj shkëlqimi që mund të ketë një nga gratë që ekspozohet. Disa njerëzve ai shkëlqimi i verbon ose nuk i pëlqen, edhe mundohet që ta kompensojnë në këtë mënyrë, gjithmonë kompensim personal, por duhet kuptojmë që gjithë ato transformime, jo perfeksione që ka femra ose gruaja, që mbetet shtatzën, gjithë ato imperfeksione janë histori në lëkurën e femrës. Është sjellja e një qenie njerëzore në jetë, ajo histori është mrekullia vet. Kur je shtatzën, çfarë mund bësh gabim? Un po sjell në jetë një fëmijë, ku të cënoj ty? Po më kanë lënduar disin, më kanë prekur. Që janë të shumtuara janë, komentet negative përpiqem mos ti përpunoj fare dhe menjëherë ti fshin nga truria të çfarë lexova dhe mos e ngarkoj veten time. Kur un shoh që është një person që në mënyrë të vazhdueshme bën komente dashakeqe, në këtë rast un e bllokoj apo kur përmenden njerëz që janë të familjes, bashorti, vajza me komente shumë të rënda apo në sharje. Sigurisht që edhe unë nuk përjashtohem nga urrejtja apo bullizmi online. Në një intervistë të dhënë në Kosovë për para disa muajsh, prezantuesja më pyeti se si ka qenë sjellja në jetën e një fëmie. Dhe mendova të tregoj të vërtetën e shumë vajzave dhe grave të reja, të cilat nuk pasqyrohen në përrallën klasike që na ofron shoqëria, se ai moment, momenti i parë kur vjen në jetë fëmia, duhet jetë patjetër magjik. Nuk është të thënë që ti që në momentin e parë që të vendoset fëmia në dorë, ti duhet ta konsiderosh si qenien më të rëndësishme të jetës tënde. Jo, sepse ndoshta të duhet një proces më i gjatë. Për mua ka qenë një proces pak më i gjatë. Kam qenë pak konfuze ditët e para, muajt e parë, pastaj thjesht ai është që jam më e rëndësishme, qenia më e rëndësishme për cilën unë frymoj sot. Por ajo që mora mbrapsht ishte kjo. Egzon Behrami, ta thef zoti qafën, ja rebi. Bledi Bledi Mynçen. Edhe kafsha ka dashuri për të sapo lindurin e vet. Kjo as kafsh nuk qen ka. Demush Musliu Dreni. Pse kë do të konsiderohet i qenien më të rëndësishme në jetë? Qenin, macen apo makinën? Oj trape, po ikse na i qa... Oj lavire. Iliriana Shkëmbi. Nuk janë të gjitha femrat për të bërë nëna. Elision Salih Goseni. Kush i lejon këta me u riprodhua, man? Të thyesh skemat sociale, sjell reagim, dhe reagimi jo domosdoshmërisht është i keq, sepse në një farë mënyrë dojna dhe i ke dhënë një lloj edukimi shoqërisë. Sado që në mënyrë të drejtë për drejtë i ka dhimbtur, e vërteta dhëm po nuk lëndon. Një pjesë e mirë e nënave, për shkak të thet procesit natyror të ndryshimit të menjëhershëm nga një bëhet me dy, pra sjell një krijesë në jetë, shpeshherë ka një ftohje emocionale, por nuk është ftohje që lidhet me dashurinë për fëmijën. Është një tranzicion i menjëhershëm që ti bën. Kur ti shef që ajo krijesa aty nuk kthehet më mbrapsht, shejotja do jetë me ty gjatë gjithkohës dhe nuk flitet shumë për emocionin e dashurisë në ato momente, sesa për ankthin që ti përjeton, por tashmë ti do duhet të jesh përgjegjëse për një qenie njerëzore. Po kjo nuk do të thotë që ti nuk e do fëmijën. Marrëdhënia përgjegjësisht ndërtohet dhe ti nuk mund ta ndërtosh me të posalindurin sapo vjen në jetë. Është natyrale që dhe atë fëmijën që ke në krah, edhe pse është i joti, do duhet ta njohësh. Një tjetër fenomen shumë i rëndësishëm, e thon dhe psikologët e zhvillimit që nuk është aq i bukur fëmia kur lind. Fëmia yt mbetet fëmia më i bukur, po ftohtësisht kur shifet në planin mjekësor, është një fëmijë që ka një lëkurë shumë roz, ndonjëherë edhe mavi kur lindin me vështirësi, e rrudhur, por bukuria është që ai mbetet gjëja më e rëndësishme që ti ke sjell në jetë. Thjesht ke thënë një të vërtetë, që shpeshherë ne nuk e pranojmë se skemat na mbysin kaq shumë sa e cënojnë të vërtetën. Që në çastin kur ti je personazh publik dhe ndan jetën apo mendime me audiencën e gjerë, patjetër i ke dhënë natyrë të drejtën të të komentojnë apo edhe të gjykojnë. Por a justifikon kjo gjuhën e urrejtjes në një grua e shtatzën apo një fëmijë të pafajshëm? E në fund, si përkthehet gjithë ky bullizëm në një plan psiko-emocional përkundrejt një nëne të re? Nuk janë të rralla gratë të ekspozuara në rrjetet sociale që kanë kaluar probleme me ankthin, me depresionin, apo problematika të tjera të humorit, apo problematika emocionale, apo problematika të shëndetit mendor. Shumë prej tyre madje janë edhe në trajtime. Kjo është një nga kostot. Shtatzani që ka shumë ndryshe. Është më tepër kur trupi jot përjeton ka shumë hormone. Sidomos nëse je vajzë apo je grua që e ke përjetuar këtë ndjesi dhe bën atë koment, për mua kalon limitet njerëzore, pastaj dhe bëhet e frikshme dhe shumë e shëmtuar. Të tregojnë dhe njerëzit dhe si duhet mbetë shtatzën? Dhe
madje edhe sa i bukur duhet të jetë fëmia. Madje kam parë dhe kam lexuar që disa prej personave të njohur edhe jashtë vendit ton i kanë komentuar edhe fëmijën se sa i bukur është. Çka ka i fëmia yt pse ka kokën e shtrëmbur, mos ka ndonjë problem, ose është me sindromën Down, mandi komentojnë dhe bëjnë edhe diagnostikimin e fëmijës nga larg. Është e turpshme, është kaq keqdashse dhe kaq jo humane. Cilat janë komentet që të vrasin më shumë? Kur u bë dhe kjo mama që ka qenë në televizione, në emisione, unë mendoj që duhet kesh një lloj statusi për të qenë nën, apo ti e meriton se meriton. Të qenë një rrit nën e meriton çdo femër. Kjo gjë më lëndon pak. Duke ditur këtë anë negative të rrjeteve sociale, ke menduar njëherë ta mbyllësh fare? Kam patur periudha që kam mbyllur Instagramin. Instagrami tani është dhe mjet pune për mua, është biznes. Zgjedhja e ekspozimit social është komplet një tjetër temë, që ka lidhje me zgjedhjen personale dhe ndoshta edhe me karrierën që mund të bëj dikush sot, përsa ko platforma online i jep këtë lloj avantazhi që mund edhe të kesh të ardhurat financiare. A do doje ti që vajza jote të kishte rrjete sociale dhe a do ta bësh vajzën tënde publike? Në periudhën që ne po jetojmë aktualisht është shumë e rrezikshme. Mendoj të mos ta postoj fare vajzën në Instagram. Në brezin ton ka patur bullizim, se bullizimi ka qenë gjithmonë nëpër klasa, nëpër shkolla, nëpër ambiente ku ka patur bashkëmoshatar. Mirë po, ai bullizim niste dhe përfundonte aty, sepse nuk ka pas shantazh nga video që ti mund të bëje apo nga filmimi apo nga screenshot apo nga mesazhe që ti mund t'i përdorje për atë fëmijë në vazhdim. Do jem e kufizuar kur bëhet fjalë për këtë pjesë në rrjeteve sociale, mendoj, por për të mirën e saj deri në momentin që ajo do kuptojë se çfarë do t'i vlej vërtet. Nuk e di, jam gati për të një krijesë aq të pafajshme te kjo turma që mezi pret që të shkruaj, të ofendoj, të bëj. Rrjetet sociale janë kthyer në një pjesë të rëndësishme të ditës për secilin prej nesh. Dhe si në jetën reale hasemi me të mirën e të keqen, mençurinë e budallallokun njerëzor, ligësinë e dashurinë. E në këtë shoqëri virtuale pa rregulla, secili duhet gjej mënyrën e tij për të mbrojtur. Disa duke u bërë blok, disa duke u shkëputur nga rrjetet sociale, apo të tjerë duke i kaluar me autoironi. Ndërsa sa u përket luanëve të tastierës, ne ju vëzhgojmë. E s'do t'jetë e largë dita kur do të shihemi nga afër. Njerëzit kanë harruar të jenë human, e kanë harruar të kuptojnë se çfarë do të thotë të lëndosh një njerëz.